LSDM ka kërkuar nga VMRO të pëmëni që të kërkoj falje qytetarve, pasi si ston ata i ka ngënjuar dhe lajthitur se për një orë do të zgjidhin çështjen e letër njoftimeve, pasaportave dhe dokumenteve tjera personale. Ata gjithashtu kanë akuzuar edhe ministrin e punëve të mbreshme në qeverinë teknike nga radhët e VMRO të pëmënis Panche Toshkovski, i cili ditë më parë ka pranuar se nuk do të zgjidhet ky problem. Si kanë hyrë në qeverinë teknike, asgjë nuk len, nuk ka asgjë nga njoftimet e VMRO të PMN-s. LSDM shton se Ministria e Punëve të Mbreshme e udhëhequr nga Spasovski po punonte me kapacitet të plot, mirë po ky problem nuk u zgjidh. Prandaj si shton nga LSDM, tash në VMRO ka rreshtuar arsyetime se nuk mund të bëjmë mrekulli për shkak të pengesës që kanë hasur nga ana e Greqisë. Para disa ditësh ministri aktual Toshkovski ka pasur takim me ambasadoren e Greqisë në Shkup, Sofia Filipidou, ku ka prezantuar problemin me mungesën e formularëve për pasaporta dhe ka propozuar masa për zgjidhjen e saj. Mirë po në takim, ambasadorja kishte qenë e qartë për afatin ku kishte thënë se marveshja ka hyrë në fuqi më 12 shkur 2019 dhe skadon 5 vjet më pas, më 12 shkur 2024. Për ndryshe VMRO të PMN-e para se të marrin postën e ministrit të brendshëm, kishte reaguar në lidhje me nxjerrjen e dokumenteve të reja. Nga kjo parti kanë thënë se në vend të rendit, Spasovski prodhonte rrëmujt dhe në vend që qytetarët të marrin dokumentet me kohë, ai i le të keq trajtohen.